Programi Akselerimit Uplift Albania, një program në mbështetje të inovacionit dhe startupeve të reja, vjen në Shqipëri këtë vit me edicionin e tij të tretë. Credins Bank, si një bank gjithmonë në mbështetje të projekteve inovatore dhe ideve të reja, është një ndër sponsorat kryesor të këtij eventi. Uplift është një program me patent ndërkombëtare i cili vjen në mbështetje të sipërmarrësve të rinj, duke i ndihmuar ata të kthejnë në projekte reale idetë e tyre të biznesit. Në sesionin informues, ishin të pranishëm mentor dhe ekspert të fushës së inovacionit, por gjithashtu dhe raste konkrete të suksesshme të sipërmarrësve të rinj, të cilët janë përzgjedhur në edicionet e mëparshme të Uplift Albania. Ky program vjen me disa karakteristika ndryshe në këtë edicion, të cilat na i zbulon koordinatori Uplift për Shqipërinë, Lorela Karabushi. Uplift është një program akselerimi për të gjithë startupet inovative dhe më të reja në rajonin e Ballkanit. Risia që Uplift sjell këtë vit është shpërndar, pra kemi një Uplift i cili do të zhvillohet bootcampi në Kosovë, njëri në Maqedoninë e Veriut dhe tjetri në Shqipëri. Jo se 2 vitet e më përparme ne nuk kemi pasur pjesëmarrës, po thjesht këtë vit do të kemi bootcampe të ndryshme. Çfarë po kërkon Uplift është në kërkim të gjitha startupeve dhe të gjithë personave që kanë një ide inovatore dhe dëshirojnë ta rregullojnë këtë ide, ta përmirësojnë derisa ta nxjerrin atë në treg. Përpos Credins Bank, ky program ka dhe partnerë të tjerë mbështetës si Slovakate, Suicep, Alp Vision dhe shumë të tjerë. Afati i fundit i aplikimeve për të marrë pjesë në këtë garë është data 24 shtator e këtij viti. Aplikimi është deri në datë 24 shtator. Tani në 2021 dhe më pas të gjitha aplikimet do të mblidhen dhe do të zgjidhen disa startupe. Pra startupet e Kosovës që do të kenë bootcampin në datë 1 dhe 2 shtator, në bootcampin e Maqedonisë së Veriut që është në datë 8 dhe 9 shtator dhe të Shqipërisë që do të jetë i fundit 15 dhe 16 shtator. Gjatë bootcampit do të kemi të gjitha startupet që do të kalojnë 2 ditë shumë intensive. Ato do të marrin një trajnim për pjesën e Lean Canvas, si të rregullojnë modelin e tyre të biznesit dhe do të bëjnë prezantimin e tyre para investitorëve dhe pjesës së juristë.